2023 do të regjistrojë si një nga vitet ku shdogënimi madrave të akcizës, si karburantet, cigaret, bira dhe kafeja, kanë shënuar vlerat të larta të pakte në 5 vitet e fundit. Referuar të dhënave nga drejtoria e përgjithshme doganave, konsumi i karburanteve shënoi rekordin prej 614537 tonë, më e larta e këtyre viteve, duke sjellë në buxhetin e shtetit të ardhurë pak më të larta se 48 miliard lekë. Por kjo shifër mund të kishte qenë edhe më e lartë nëse gjatë vitit që sapo u mbyll nuk do të mbizotronte hegemonia lekut ndaj valutave kryesore, ndër 20 mallrat kryesore, karburantet kanë peshën më të madhe në buxhet duke zënë 22.1% të ardhurave. Rekordi i zhdokanimit për karburantet është regjistruar në pikun e sezonit turistik gjatë muaj gusht me 65.569 ton. Një rekord tjetër në 5 vitet e fundit ka regjistruar edhe importi birës që të gjithsej me 3.276 miljard lek në bugjet, zë një pesh modeste përsa i përket të ardhurave me vetëm 1.51% të totalit. Zhdoganimet për këtë produkt janë në nivellet më të larta të viteve të fundit dhe gushti ka shënuar rekordin e importit. Dy fishimi aksizës o birës në 710 lek për ektolitër nga një nare 2023 ka favorizuar më shumë importin dhe ka filluar të jap efekte negative për fabrikat e birës në vend, të cilat u detyruan të rrisë në në e produktit final. Në të njëtën periud krasimore, cigaret kanë shënuar një rritit të lartë e importeve, duka rritur në 3186 tonë në fund të vitit të kaluar dhe sjedhë në bugjetin e shtetit të ardhura prej 28.878 miliard lek pas karburanteve, cigaret zënë vendin e dytë sa i përket ardhurave me 13.31% të totalit. Muaj shtator ka shënua rekordin e shdoganimeve për cigaret me 435 ton, ashtu si që ka ndodhur gjithë një për pararitje sa akcizës, edhe vitin e kaluar kompanit importuës e nëzituan gjithë shtatorit për të shdoganuar cigaret me taks më të ullur të akcizë. Dhe ndonë se rritja e kësaj takse do të yndë në fuqin nga një anare 2024, Ajo u krye në mesin e muajit nëntor, duke u reflektuar në çmimin final të shitjes me rreth 20 deri 30 lek. Për sa i përket kafesë, importi këtij malli u regjistruar në 8612 ton gjatë vitit të kaluar, ku referuar të dhënave zyrtare në 5 vitet e fundit, zhdoganimet më të larta ishin në vitin 2021 me 8941 ton. Për këtë produkt, muaj gusht ka shënuar rekordin e zhdoganimeve me pak më shumë se 1000 ton. Si rrëdhojës asive të larta të shdoganimit të 4 malrave të mësipërme, ardhurat e akcizës në bugjet për vitin e kaluar ishin më të mirat e 5 viteve të fundit, duka rritur në 58.627 miljard lekë.